A i keni votat për kryeparlamentar? A është kjo njëra ndër arsyet që s'po e theni seancën? Ne i kemi votat edhe për kryeparlamentar edhe për qeveri. Ajo tashmë dihet, ka asnjë dihet. Mirë, po po të zgjedhim kryeparlamentarin edhe qeverinë, nëse përsëri shkojmë në zgjedhje. Prandaj nuk jam vetë. Për pikë qefit, se i njërë po rrani, po mashtroni, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë, Ma shumë se që ka që unë me bërë. s'kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë. Ty një herë edhe me do sene tjera keni gjujt dhe s'ju kena lonë. Kështu që mos piçkatni kot. Po s'po mbyll, veç mama se e kam telefonin. Ndryshe do është keq. Edhe disa palloma që se pas ke vendosur me la. Jo, e kanë dhira një seancë. Thirreni seancën, thirreni seancën, thirreni seancën, thirreni seancën. Keni komunikim me zotin Dehari pse s'po e fton seancën vazhdimin? Personalisht nuk. Pse s'keni? Ja.